إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falenderoj nga i falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut, dhe si Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Fillimisht edhe njëherë për ata që nuk ishin mëngjes, u uroj Fitr Bajramin dhe shpresoj tek Allahu Zotjel që Allahu t'u akshë pas pranuar agjërimin e tyre dhe ibadetet e tjera që i kanë bërë gjatë muajit Ramazanit. Sot me lena lot pasi që është ditë e gjumë dhe i kemi pasot dy festa dhe bajramin edhe dita e gjumë, edhe kjo është hutbja dytë e cila mbadat të sot. Me lena lot do të flasë diçka shkurtimisht, disa këshila, me qëllim që këto këshila me lena lot shpresojmë që të na bëjnë dobin dunja dhe ahiret. Besoj që çdo njëri prej nesh lakmon që t'i falin gjunat e ti, çdo njëri prej nesh lakmon që t'i ngriten gradat e ti, dhe lakmon prej nesh çdo njëri që t'i shtohen të mirat e ti. Mirë po synimi i çdo besimtari s'ka fare dyshim që ta takojë Zotin e tij, edhe ta shohet ditën e kiametit. Mirë po ajo që e synon besimtarin jashtë është edhe shoqërimi i pejgamberit të Allahut azza wajel. Do thotë që shoqërimi i pejgamberit të Allahut është nder, është respekt, edhe është synim i çdo besimtarit, edhe çdo besimtar e lakmon një gjë të tillë. Kjo gjë nuk është e paarritshme, ka mundësi që të arrihet, mirë po vetëm se duhet besimtari të bën disa vepra edhe me atë të arrinë shoqërimin e pejgamberit të Allahut azza wajel. Një ndër ato veprat që ja mundsojnë besimtarit ta shoqërojë pejgamberin e Allahut në xhenetin e Allahut është namazi i shumt dhe sejdet e shumta. Thot Rebi ibn Kab radhiyallahu anhu thotë që isha tek pejgamberi i Allahut azza wajel, ishte natë, edhe pejgamberi i Allahut i dërgoi ujë për me marr avdes edhe për nevojat e tij. Edhe i tha pejgamberi i Allahut, kërko, lëp diçka. I tha ja Rasulullah, kërkoj që të shoqëroj ty në xhenetin e Allahut. Tha, a dëshiron diçka tjetër? I tha, jo ja Rasulullah, këtë e dëshiroj. Do thot, dëshira më e madhe e ti, synimi më madhështor i ti, ka qenë që tjetë me thot dashurin e ti në xhenetin e Allahut, ashtu si që mundsoj Allahut që tjetë në dunjo me te. Do thot që Allah zë gjithë gjdo kujtë nuk e ka mundsoj që ta shohë për nga merin Allah zhjel. Allah i ka zhjel sahabët. Edhe i ka zgjedhur shoqërimin e tij dhe ja ka mundsuar që ta shohin krijesën më të dashur me sytë e tyre, që ne nuk e kemi atë mundësi. Ne është e vërtet i besojmë dhe e pasojmë dhe ecim rrugës e tij. Mirë po, ta shikojmë me sytë tonë nuk e shohim. E ata e kanë pas këtë nder. E do thotë që ai donte që të qetë me dashurin e tij, se kë e do njeriu me atë dëshiron që të qetë. E i tha pejgamberi Allahut, a dëshiron diçka tjetër sepse lutja e pejgamberit Allahut është e pranuar. Do thotë që nëse pejgamberi Allahut lutet, do thotë që lutja e tij nuk refuzohet. E i tha, jo, Rasulullah, këtë e du. E i tha pejgamberi Allahut, ndihmoi i tha vetës me shumë sejdë. Do thotë që kjo është ajo që të bën që të jesh shoqëruesi im xhenetin e Allahut. Sejdët e shumta. Sa më shumë sejdë, sa më shumë namaz, me lena Allah do të jesh shoqëruas i pejgamberit të Allahut azza wajel në xhenetin e Allahut. Pse? Sejdja është ajo e cila kur e vendon ballin tan tokë, e vendon atë më shtrenjtën. Mirë po për kënd për Allahun azza wajel. Nëse merr dhe shikon hadithin mirë, ke për me pasi lidhshmëria e shoqërimit pejgamberit të Allahut në xhenetin e Allahut as bë me afrimin tan tek Allahu azza wajel. E robi nuk ka mundësi të afrohet ndryshe, mas mirë ti, Allahot se sa duke i bo sejtë ati. Kur i ban sejtë ti e madhron, dhe e lavdron, dhe i përulesh ati, dhe e paracet atë varfrin tënde që e ke për Allahon azza wajel. Me paracitjen tënde që e paracetin ndaj Allahot, ti e dëshmon vetën se ti e i varfër për Allahon, dhe se Allah është pasanik, dhe se Allah nuk ka nevoj për ty, ti ke nevoj për Allahon, prandaj edhe balin tën e vëndon në sejtë, edhe e dëshmon me këtë që ti me të vërtet e respekton dhe e adhuron Zotin tan. Do thot nuk ka mundësi që ta shoqërosh pejgamberin Allahut përveç se nëse ti i shton sejdet e tua. Do thot që sa më shumë namaz, nafile, sa më shumë namaz brenda dite, edhe brenda nate, sa më shumë sejdë
aq më afër je shoqërimit pejgamberit të Allahut azza wa xal, xhennetin e Allahut. Pejgamberi Allahut për me ditë qartë mirë kuptimin e pasimit pejgamberit të Allahut. Allahu tha kulin kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tha nëse ju realisht e doni dhe pretendoni se e doni Allahun, atëherë më pasoni mua, do t'ju don juve Allahu. E kur Allahu të don, Allahu ta mundson ta shoqërosh pejgamberin Allahut. Ai i cili pretendon që e do Allahun, mirë po realisht nuk e pason pejgamberin Allahut. Dashuria e tij nuk është dashuri e drejtë, është dashuri e jo sinqertë, është dashuri false. Nuk është dashuri ajo që kërkohet, sepse paqet e reke për me pasu pejgamberin Allahut. E pason pejgamberin Allahut, shtohet dashuria për Allahun, edhe Allahu do ty. Kur Allahu do ty, Allahu ta mundson që ti afrohesh Allahut edhe më tepër, edhe kështu i bën edhe sejdë më shumë. Sa më shumë bën sejdë, aq më afër je Zotit tan. Robi më së afërmi është tek Zoti i tij kur është në sejdë. Kur e vendon ballin tan në tokë, atëherë je më afër Zotit tan. Edhe atëherë lutja jote është shumë më afër që të pranohet. E sa më shumë që i lutesh Allahut, aq më shumë Allahu ka shpresë që ti pranoj lutjet e tua. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot bani sejdë për Allahun, sepse çdo sejdë që e bën ti për hir të Allahut azza wa xal, vetëm se të ngriten gradat edhe të fshihen gjunat e tua. Do thot sa më shumë sejdë, aq më shumë të rriten gradat. Sa më shumë sejdë, aq më shumë të fshihen gjunat. Sa më shumë sejdë, aq më tepër je afër asojna që ta shoqërosh pejgamberin Allahut xhennetin Allahut. Vepra e dytë e cila ta mundson që ta shoqërosh pejgamberin Allahut është një fjalë e cila kur gdhihesh ti në mëngjes, kur zgjohesh mëngjes, e thua atë fjalë me bindje të plot në të, me len Allahut do të jesh me pejgamberin Allahut në xhenetin e tij. Thot pejgamberi Allahut. Thot se kush gdhihet mëngjes, edhe thot reditu billahi rabbe. Thot jam i kënaqur me Allahun si Zot, wa bil islami dine, dhe se me Islamin si fe, edhe me Muhammedin si pejgamber, thot pejgamberi Allahut që un jam garantuesi i tij që e marr atë edhe do ta futi për dore në xhenet. Do thot do të shoqërojë pejgamberi Allahut në xhenetin e Allahut, ai i cili gdhihet mëngjes. Edhe thot që jam i kënaqur me Allahun si Zot dhe me Islamin si fe, edhe me Muhamedin si pejgamber, e fiton kësh problem. Mirpo, kjo kërkon edhe punë. Kur thuaj që un jam i kënaqur me Allahun si Zot, do thot që ti bindesh atij dhe e njeh si Zot dhe e do atë, i respekton ligjet e tij. Kur thu Islami, do thot që ti e zbaton vepra Islamin, edhe i largosh ndalesave që i ndalon Islamin, dhe kur thu si Muhamedin e dua si pejgamber, do thot që ti e pason atë. Nëse je i till, pejgamberi Allahut do të marrë për dorën tënde, edhe do të marrë, do thot do të futet, do thot në xhenetin e Allahut azza wa xal. Vepra e tretë është për kujdesja për jetimin. Thot pejgamberi Allahut azza wa xal, me një hadith që transmeton Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, thot që une edhe kujdestari i jetimit do të jemi xhenetin e Allahut kështu. Bëri me gisht pejgamberi Allahut, do thotë me këto dy gishta, gishtin tregues edhe gishtin e mesëm, dhe i bëri pak të hapur. Do thotë ju a bëri me dije se unë edhe ai i cili përkujdeset për jetimin do të jemi bashkë në xhenetin e Allahut. Kush është ai i cili do thotë është për kujdestar i jetimit? Është ai person i cili kujdeset për te, për pasurinë, kujdeset për veshmbathjen, për edukimin e ti, qovë me pasurin e ti vet, ose qovë me pasurin e jetimit që e kalon prindi ti. Dhe është për gjesë për pasurin e jetimit, deri sa të rritet e arrin moshën malori jetimit. Dhe ka mundësi të adaloj, do thot, të mirën nga e keqa. E do thot, deri në atë periud, nëse për kujdesesh për një jetim me lejnë Allot, ti do qesh, së bashku me pengamerin Allot, gjennetin e Allot. Jetim në shëriat logaritet ai person, i cili i ndron jetë baba, jo nona. Nëse i vdes baba, dhe aja është moshën ende se ka rritë madhore, aj logaritet jetim. Për ndryshën, nëse vdes nëna, nuk logaritet do thot aj jetim, si pas shëriatit të Allahut azza wa xal. Aj person do thot, i cili për kujdeset për jetimin do të amore kështë problem. Thot Ibn Battal, thot e ka hak, gjdo njeri i cili e ka dëgju këtë hadith për pejgamberi të Allahut azza wa xal. Thot që të punoj me te me qëllim që qështë shoqëru si pejgamberi të Allahut azza wa xal xhennetin Allahut, dhe s'ka pozit më të mirë në xhennet se sa kjo pozit. Si vepër e katërt, është ai i cili kujdeset për dy vajza apo dy motra ose edhe më tepër derisa ato të rriten. Thot pejgamberi Allahut me një hadith që transmeton Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Thot pejgamberi Allahut, kush për kujdeset për dy vajza ose tri ose për dy motra ose tri, thot deri sa ato të arrin moshën madhore, ose deri sa ai të ndron jetë duke u përkujdesur për to,
Thot une edhe ai do t'jemi në gjennetin e Allahut kështu. Do thot që ai do t'jetë bashkë me pejgamberin Allahut në gjennetin e Allahut. Do thot, ai cili për kujdeset për dy vajzat e ti, ose edhe më tepër, ose për kujdeset për motrat e ti, deri sa ato të rriten, për kujdeset për veshmbathje, për ushim, për edukimin e tyre, mbrojtjen e nderit, ai person do t'jetë bashkë me pejgamberin e Allahut në gjennetin e Allahut. Kështu nxit Islami, që të përkujdeset besimtari për vajzën, edhe të përkujdeset për motrën, e përfshin këtu ndoshta edhe tezën, edhe hallën, që kanë nevojë, edhe janë nevojtare për ndihmën tënde. Nëse ti përkujdesesh për to, shpërblimin e ke të madh tek Allahu Azza wa Jall. Sepse maherat, po edhe tash, urrehen vajzat me lingjen e tyre. Zakonisht njerëzit lakmojnë pas gjemve, edhe nuk lakmojnë pas vajzave. Islami nxiti që mos urrejnë ato, sepse edhe ato janë krijesa të Allahut, dhe se ato duhet që të përkujdesen për to, dhe se ato janë në robë të Allahut, dhe se besimtari duhet ta kuptojë begatin e fëmis, dhe se vajza është nderë, edhe është respekt, edhe është ajo e cila edukon breza, edhe edukon do thot ardhmëri. Me vajzën tënde ti që edukon, ajo nesër do ta rrisë një fëmijë, e ai do të shtohet më tepër edhe do të rritet edhe numi i brezave më vonë. Nonat e tona kur janë e kanë kuptuar këtë realitet, brezat na kanë dalë të hajrit. Kur brezat janë shkatërruar, edhe motrat e tona e kanë prish nderin, atëherë mos prit më ardhmëri, sepse ardhmërinë na e bën pikrisht nonat e tona, e bën të thotë gratë e tona, motrat e tona. E andaj do thotë Islami nxiti që ne të përkujdesim për to, edhe t'i edukojmë ato me eduka të drejtë. E lus Allahun që ta ban nga ata të cilët e shoqërojnë pejgamberin Allahut në xhenetin e Allahut. Wa qul qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa bat. Sot jemi një sheval. Do thot jemi fillimi i muaj sheval, muaj cili vjen do thot pas Ramazanit dhe është me të edhe fillon edhe muajt e haqit. Do thot që muslimani preferohet në këtë muaj të agjërojë 6 ditë që i ka cekë pejgamberi Allahu ta zbuxhel. Kjo është sunet, nuk është detyrim që mos ta kuptojnë ndonjëri se paqetër duhet që të agjërohet. Jo, mirë po pëlqejet edhe është prej sunetit që të agjërohet. Pejgamberi Allahu ta zbuxhel thotë që ai i cili agjëron 6 ditë e shevalit, pasi që e plotson Ramazanin, thotë është një lloj sikurse të ketë agjëruar tër vitin. Do thotë pejgamberi Allahu ta bëri me dije, nëse ti agjëron muajin e Ramazanit dhe pastaj e pason edhe më 6 ditë të shevalit, është sikurse ti më pas agjëru një vit. Pejgamberi Allahut këtë e komentoi me një hadith tjetër ku tha pejgamberi Allahut: kush i agjëron muajin e Ramazanit është sikurse me pas agjëruar 10 muaj. Kush i agjëron 6 ditë e shevalit pas vitër bajramit është sikurse me pas agjëruar 2 muaj, kështu plotësohet një vit. Edhe tha Allahu tha: "Men ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha." Kush vjen me një të mirë, Allahu ja shumfishon me 10. Do thot, një muaj Ramazan, një e mirë shumë fishohet me 10, do të llogaritë sikur se 10 muaj. 6 ditë herë 10 bën 60 ditë, 2 muaj. Do thotë që kështu e plotson një vit, nëse agjëron Ramazanin. Pastaj i plotson edhe 6 ditë të shevalit, kjo llogaritë sikur se ti më pas agjëru, do thotë një vit. Po ashtu do thotë pejgamberi Allahut e bëri kusht fillimisht që të plotësohet Ramazani. Andaj ko mos pajtim mes dietarëve. A duhet fillimisht që të plotësohet Ramazani, pastaj të agjëron këto, apo mundet edhe këto fillimisht të agjëron, pastaj Ramazani të plotësohet? Mos pajtimi dietarëve do thotë rreth kësaj është i madh, mirë po, sidoqoftë lejohet. Sidomos për gratë që kanë qenë do thotë periudhën e menstruacionit apo leonis, nuk kanë mundësi do thotë që ta arrin, lejohet për ato, ose për ata të sëmurit, ose për ata që nuk ka mundësi, nuk dëshiron që ti ke mirësia, ti agjërojë 6 ditë të shevalit, pastaj ta agjërojë do thotë edhe Ramazanin kur ketë do thotë mundësi. Do thotë lejohet që 6 ditë ta agjëron pa shkëpuqe, brenda një muajit, do thotë në vazhdimësi, edhe lejohet veç e veç, nuk ka problem për atë, do thot vetëm se duhet që të jenë brenda muaj sheval, nuk lejohet kompenzimi ditëve të Ramazanit së bashku me ditët e shevalit, do thot e ban nijetin, edhe për Ramazan, edhe për sheval për një ditë, kjo nuk lejohet, mirë po lejohet që ditët e bardha, dita e 13, dhe 14, dhe 15, dhe dita e hënë, edhe e enjtë që janë sunet mi agjëru, mi bashku, do thot, me një njët me ditën e shevalit, edhe kështu mi arrit, inshallah, me lena lot, dy mirësi. Ngarisit e shevalit është abstenimi nga martesa. Ka nga njerëzit që mendojnë se mes dy bajromeve nuk ban për më martu, sepse kjo do thot, ka për mesjel keq, edhe kjo do thot, është si një loj
parangjenj se martesa nuk ka për me qku mirë. Kjo do thot është prej gjërave që janë që bjen bestytni. Edhe këtë pejgamberi Allahu ta zëvgjel e prishi duke martu Aishën radhiyallahu anha, edhe duke dhondër me Aishën radhiyallahu anha në sheval. Edhe e prishi këtë bindje që e kishin arabët e mahershëm. Kjo bindje edhe sot ende e madhi do thot ekziston. Prandaj pëlqejet martesa, të marturet edhe hyrja dhondër në muajin sheval duke ndjekur kështu traditën e pejgamberit Allahut azhajal. Edhe Aisha e pëlqente që gratë të martohen me burrat e tyre në muajin sheval, edhe do thot nga bindjet e kota është se kush martohet në mes dy bajrameve si çeçeka, atij ose do t'i vdese bashorti, ose do thot do të vijë deri tek ndarja njëri tjetrit, edhe kjo si çeçeka është besim i kot dhe kët do thot e mohoi pejgamberi Allahut me martesën e tij me Aishën radhiyallahu anha. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket hutbës së sotit. Elus Allahun azza wa jall që Allahu ta mëshiron, nga gjunat na pastron dhe elus Allahun që Allahu të na uzon dhe Allahu të na mëshiron dhe Allahu në rrugën e tij që do Allahu ai të na drejton. Wa kulli qawli Allahu astaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimu Allah